Nuk ka emër më të mirë dhe vlerësim më të mirë se sa shpëtimtar për të gjithë ju. Edhe ky 28 nëntor, që sapo lam pas, na gjeti të përbashkuar si asnjëherë tjetër në historinë tonë, të gjithë shqiptarët, kudo ku ishim dhe kudo ku jemi, për të përballur me pasojat katastrofike që shkaktoi tërmeti shkatrimtar i 26 nëntorit në Shqipëri. Në këtë betejë të vërtetë, tashmë me një bilanc të rënd lufte, Shqipëria nuk mbeti e vetme. Shumë vende mike dhe partnere bën më të mirën e mundur për të na gjendur pranë sa më shpejt të ishte e mundur. Por Kosova ishte e para që u ndodha atje më njëherë në luftën për të shpëtuar jetën e çdo shqiptari në rënojat e katastrofës. Ekipet tuaja nuk ishin atje vetëm fizikisht e profesionalisht, por në radhë parë njerëzisht, vllazërisht e shqiptarisht, duke rrezikuar edhe jetën e tyre për të shpëtuar shumë jetë të tjera. Jam i sigurt që çdo vend i NATO-s do të ishte krenar për atë që ju keni shfaqur gjatë ditëve dhe netëve pa ndalim, pa u lodhur, me qëllimin e vetëm për të shpëtuar sa më shumë jetë njerëzish dhe për ndihmuar të lënduarit dhe të prekurit nga kjo fatkeqësi e rëndë natyrore. Kur shpëton një jetë, shpëton një botë të tërë, ka thënë shenjtoria Nën Tereza. Ju shpëtuat shumë jetë, ju ndihmuat shumë të lënduar dhe na u gjendët pranë në momentet tona më të vështira dhe për këtë ju jemi thellësisht mirënjohës. Festa e 28 nëntorit si vjet na erdhi e ftohtë dhe na mbështolli me tragjedi sepse u përballëm me forcën e natyrës që na mori shumë jetë njerëzore duke na sjell shumë dhëmbje, por me gjithë tërmetin dhe pasojat e morëm një mesazh historik se ne shqiptarët nuk jemi më në dimin e vetmisë së madhe, jemi rritur vetë dhe kemi shumë miq që na duan. Në ditët më të vështira na erdhën në ndihmë fqinjet e parë, por edhe shumë miq të tjerë anë kënd botës. Dhe kjo është një dëshmi që jemi të rrethuar në rrugën e duhur me paqen dhe humanizmin. Ne jemi unik sikur më parë. Kosovë, Shqipëri, veri e jug, të majtë djathtë, pushtet e opozitë, që të ngrihemi mbi interesat parciale dhe të dalim ndihmë gjithë atyre njerëzve që kanë si Zot dhe frikë për të ardhmen edhe për të nesërmen. Bashkuar s'ka tërmet që na likson